Përshëndetje të dashur miq, unë jam Blerina dhe ky është Blokonomi me projektin e radhës 40/90, iniciativë që ndërmarrë nga Woodward Albania dhe Blokonomi.al. Qëllimi i këtyre podcasteve është të promovojnë sipërmarrjes të suksesshëm, të ndajnë histori suksesi, por dhe ato të dështimeve që do të na ndihmojnë që të rritet sadopak ju që i dëgjoni këto histori apo edhe sipërmarrjes të tjerë që mund të incentivohen ndaj këtyre historive. Ndaj thënë kjo, sot në panelin e sotëm do të kemi të ftuar Ejona Mandia, themeluese e Baby Sophie Bijou. Përshëndetje Ejon, faleminderit që na pranove ftesën për të na bashkuar. Faleminderit ju për ftesën. Kënaqësia e gjitha jona, si edhe Getoar Hoxha, themelues i Endodontic Dental Studio. Përshëndetje Getoar, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Unë do nis me një pyetje të parë. Si nisi historia e biznesit tuaj dhe a keni pas kush ka qenë Getoari dhe Jona pak përpara se të niste biznesin? Vini nga një histori punësimi apo direkt me idenë që shikon kam lindur për të qenë sipërmarrës, kështu që po e nis një biznes të timin. Do doja ta nisja me Jonës nëse mundem. Patjetër. Backgroundi im në fakt ka qenë një background ekonomik, pasi dhe studimet unë aty kam kryer në gjimnazin ekonomik dhe në fakultetin gjithashtu ekonomik. Më pas, duke qenë apasionuar mbas fushës së marketingut, kam punuar 10 vite në atë fushë, qoftë punësuar në administratë që kam dhënë shërbimin tim si marketere, qoftë në fushën e advertising në agjenci. Pra, profesioni im original të themi ka qenë marketingu dhe ka qenë një gjë që nuk ka pasur lidhje fare me këtë që unë bëj tani praktikisht. Po si lindi ideja e kësaj që bën tani Jona? Në ishte një moment i caktuar që pe një nevojë të tregut që shiko nuk ka konkurrentë të tjerë me këtë që unë ofroj, kështu që let's jump in the market. Shumë e drejtë. Kjo ishte ideja. Në fakt kërkoja diçka për t'i mbirë, që ato kohë ishte diku te 6 muaj, i vogël në mosh, dhe kishte filluar me fazën e kicave që i themi ne, që po i dilnin. Kërkoja diçka që të ishte silikon, eco-friendly, BPA free, gjëra që praktikisht në Europë dhe jashtë janë mëse normale, por këtu nuk ekzistonte, kështu që unë mundova me sa tithera kështu bazik në farmaci, nuk gjetëm zgjidhje, mora një package vetëm do it yourself për George në fillim, ashtu që e tim biri i cili më frymëzoi për të gjithë gjë. E pas që me atë funksionoi mirë, kishte rezultat, ishte interesante, funny, playful, edhe dizajni, everything, dhe kështu thash, why not ta provoj. Duke qenë se funksionoi në mënyrë interesante dhe George pati një episod shëndetësor që unë përkoj me kohën kur duhet të kthehesha në punë dhe nuk kthehesha dot për shkak të atij episodi, vendosa ta zhvilloj dhe ta filloj nëpërmjet Instagramit si fillim si biznes, si Insta seller. E jonë të merr malli për kohët e punës 8-5 apo ka tjetër satisfaksion shihet drejtorit e një gjës tënde? Të them të drejtën 8-5 nuk ekziston në advertising. Është më shumë 9-10 e darkës, po. Mostly një orë e pak pushim në drek, diçka që konsumon për të ngrënë shpejt dhe një kafe dhe shumë kafe gjatë ditës. So ka një dinamik tjetër. Më merr malli për kohën e çmendur, por tani jam komplet në një situatë tjetër, kështu që e vlerësoj shumë atë që kam, biznesin që kam ngritur vetë, fëmijët, sepse ato janë fokusi im tani, kështu që mendoj që njeriu gjithmonë duhet të gjejë punë dhe zgjidhje në varësi të situatës familjare, personale dhe të përshtatet. Dhe kjo imja ka qenë një përshtatje, por që unë e desha shumë që në fillim këtë gjë që bëj dhe bëj me shumë pasion. Edhe jam shumë e lumtur që jam këtu ku jam. Na bëhet shumë qefi dhe ne, unë jam shumë kurioze të di se si ka qenë ai klienti i parë Jona. Domethënë ai klienti që ti të bëri që shiko, po që ushesër ka ky produkt im ose po që pasër ka shumë njerëz që interesohen. A do dhe shumë ku nga ai klienti i parë? Të them të drejtën, klientët e parë të mi kanë qenë të njohurit e mi dhe jam shumë mirënjohëse për këtë gjë, sepse më kanë dhënë shumë feedback pozitiv, më kanë përkrahur shumë të gjithë bashkë, ishte një gjë e re dhe filloi për fëmijët, por unë në të njëjtën kohë bëja dhe gjëra dhe bijuteri për njerëz që duan dhe dashurojnë bijuterinë dhe të gjithë të dashurit e mi miq, qofshin ato bartender, everyone, mbajnë bijuteritë e mia very
proudly, edhe unë jam shumë mirënjohëse për këtë që më kanë përkrahur që në krye të herës dhe klientët e parë kanë qenë pikërisht ato. Njerëzit e mi të afër, shoqëria, miqt, familja, të gjithë bashkë. Edhe shumë mirë se ata po nuk qenë ata mbështetja jon, kush mund të jetë tjetër pasi sidomos kur Shumë jena apo te para do flasim pak më vonë për sfida, po unë do doja të kthehesha tek Getoari. Getoari, kush ishte Getoari para se të niste të hapte klinikën? Para se me vazhdu me pjesën e prezantimit të deshta vish me përgëzue jonën për gjithë këtë histori frymëzuese, mbi gjitha në ato që ka qenë në diçka tjetër edhe në bazë të rrethonave ka kthy në diçka shumë të favorshme edhe për ty edhe për familjen tuaj, kështu që me të vërtetë shumë frymëzuese të lumtë dhe inshallah veç të shkon siç është më së miri. Atëherë, Getoari përpara se të jetë sipërmarrës ka qenë domethënë i punësuar në një klinikë tjetër. Ka desht fati që para 4 viteve jam punësuar në një klinikë ku kam hasë së pari në një njeri të mirë që më ka zgjatë dorën në momente kur jam qenë shumë vështirë edhe vetë dhe tash deshti fati që ai rrugtimi joni së bashku si ekip u finalizua edhe me një themelim të një studio tjetër dentare këtu në Prishtinë së bashku me punëdhënësin ku kam qenë në pej Dr. Besuartin. Historia do më thonë nisi pse Endodontic Dental Studio dhe pse në Prishtinë. Gjatë viteve sa kemi punu së bashku, kemi pas fatin me u trajnu në disa qendra trajnuese në për Evropë, si në Zvicër, Gjermani, Itali, etjere, dhe kemi pase jo gjithçka qenë ka vetëm në estetik, mi po pas ka edhe pjesë shumë të rëndësishme sa i përket dhëmbit, si që është ruajtja e dhëmbit tuaj natyral. Kjo është në fakt edhe kampanja e kësaj klinike në Prishtinë, pra është Endodontic Dental Studio, që është diçka brenda dhëmbit. Prandaj në tekst të veçantë jemi të fokusuar në ruajtjen e dhëmbit natyral për një arsye të vetme. Asnjë punim tjetër çado që intervenohet në gojë, qoftë ajo vinir ose kurora estetike etj, nuk mund të realizohet në mënyrën më të mirë të mundshme nëse ato shtylla poshtë, domethënë ata dhëmbë tanë nuk janë të shëndosh. Jo rastësisht e kemi hapë këto, se më tej kemi pas raste të referuara nga mjekë të tjerë nga domethënë treva të ndryshme në Kosovë, prej qyteteve të ndryshme, edhe kemi patë arsyeshme me pas një qendër të specializuar vetëm për këtë arsye në Prishtinë. Kjo pastaj, domethënë i rriti edhe ato frytet e para të veta dhe nga kjo kemi nisur me mbajtë edhe trajnime për mjek të rinj që ti transmetojmë ato protokolle që ne vetë kemi mësuar i transmetohet tek pjesa tjetër e kolegëve. Mbi të gjitha është një punë të cilën e bëjmë me shumë pasion edhe me shumë qef, që besoj që asnjë punë e suksesshme nuk bëhet nëse nuk e jap përkushtimin tënd maksimal, sidomos në çështjen e pasionit dhe dëshirës për me bëu ato siç është më së miri. Sa vite ka në treg me klinikën? Sa vite ka në treg klinika? Klinika në fakt në Prishtinë nuk i ka hala një vit të përmbushur në treg, pra është një koncept i ri edhe sa i përket klinikës, ndërkaq përvoja ime domethënë nuk i kalon më shumë se 4 vite në treg. Në këto 4 vite në treg, Getoar, ti përmend pak më përpara që dikush të ka dhënë dorën në ato momentet e tua të para. Getoari në 4 vite i ka dhënë dikujt dorën, dikujt një personi tjetër që mund ta ketë bërë, domethënë se është ideja e mentoring, dikush të ka mentoruar ti dhe ai duke ti mentoruar dikë tjetër. Jo, nuk thuhet code sharing is caring. Prandaj unë kam mësuar shumë nga punëdhënësi ku domethënë kam qenë aty. Edhe normalisht që nëse pak ka mundësi dikuj me i ndihmu sa i përket aspektit, po mendoj sidomos profesional, se për atë jemi edhe të tirur këtu, e japi me gjithë qenjen time se njeriu ka nevojë me i ndihmu në momentet e vështira të tij. Nuk ke nevojë me ofru dikujt kur është në një pozitë shumë të mirë, po ndihmoj në ato momente kur është që është shumë bosh. Mund kujtohen disa momente shumë të vështira që kam kaluar edhe vetë kur e përmende. Do kaloja tek pyetja tjetër tani, meqense më kalove direkt tek momentet e vështira. Momentet më të vështira dhe më challenging. Unë gjithmonë sa herë pyes sipërmarrësit mund të ketë qenë ajo niset e para, mungesa e eksperiencës në bërit biznese. Okej, secili për jush ose secili për nesh është i mirë në profesionin e vet, një dentist i mirë, një social media manager i mirë dhe ofrimi produkteve, po kur vjen puna te biznesi pastaj ti mbi të gjitha duhet të dish të shesësh mirë, të bësh marketing mirë. Dhe edhe po e bëj përsëri pyetjen, po vazhdon meqense jemi tek biseda jote, sfidat e tua të para edhe sfida e 2020-s nëse për industrinë tënde ishte e vështirë apo ishte oportunitet.
Pra, të jesh doktor kemi mësu. Do të thonë të qenurit doktor kemi mësu. Mirë po, si që thate ju, të transmetosh atë dijen tënde në diçka që duhet ta shesësh, është me të vërtet sfiduese. Sidomos kur sot ka në treg, do të thonë, shumë stomatolog, shumë mjek ose do të thonë bizneset të tjera, të cilat jo, do të thonë konkurenca vetëm po rritet dita ditës. Sfid mund ta quaja. Në fillim, pra sikur çdo i ri, ne kemi dashur me çdo kusht të promovojmë këtë fushë, do të thonë sa i përket fushës së endodoncisë. Të promovosh diçka që deri në atë kohë ka qenë shumë tabu, jo pse nuk është bërë, mirë po është bërë në protokolle që kanë qenë ndër vite dhe të dëshirosh të ndrosh diçka ka qenë me të vërtet sfiduese, sidomos të besohesh nga masa. Kur ti dëshiron me bëu diçka me protokolle të reja, normalisht që duhet edhe kosta atij shërbimi me urit. Me urit kosta në një shërbim i cili vetëm ka qenë në çmime të tjera, atë me të vërtet ka qenë sfiduese, mirë po, kemi dashur me zhvillu këtë plan në një strategji. Kemi dashur me tregu pacientave se pse është e rëndësishme me ruajt dhëmbin tënd. Besoj që secilin pacient që kemi ulë dhe kemi sfigu benefitet e të ruajtjes së dhëmbit të tij natyral, atëherë kemi pas një feedback shumë të mirë edhe nga pacientat, pastaj nga familjarët e tyre nëse kanë qenë fëmijë etj. Sa i përket pjesës së 2020-s, sikurse gjithë industri besoj që është godit, edhe ne jemi godit shumë, si do e mbajnë mend, domethënë që jemi mbyll me datën 13 mars dhe kemi pas një shkputje totale nga puna për më shumë se 3 muaj. Edhe normalisht që shpenzimet vazhdonin, ti duhet të përmbush ato kërkesat që vetë se i ke kryer më herët, normalisht që ka qenë shumë sfiduese. Megjithatë, patëm fatin që pas 3 muajve të startonim prap me një ritëm edhe të qenit i duruar se do të bëhet mirë dhe prap pacientat do të vinë. Është një fushë e cila të bjen pacienta çdo herë sepse pacienta me dhimbje ka dhe pacienta që dëshirojnë me shpëtu dhëmb do të ketë gjithmonë. Mjafton ty qasësh në mënyrën e mirë dhe t'ju tregosh pse duhet me shpëtu dhëmbin. Shumë interesante. Jo, na ka ndonjë sfidë që e ke përjetuar që nga momenti i parë i hapjes? Po, në fakt, sfida ishte për mua më e madhe e psikologjisë së klientit, sepse unë po fusja në treg një produkt që ishte eco-friendly, që kishte brenda vetes mbarte rëndësinë e të ricikluarit, e të vlerësuarit të gjërave, planetit, aty ku po jetojmë, domethënë praktikisht po shisja më shumë një psikologji si fillim, se sa produktin që vinte më pas. Dhe këtu njerëzit nuk ishin të mësuar para 6 vitesh që të kujdeseshin aq shumë për planetin dhe i duke një gjë e mirëqënë që e kemi aty, po pastaj dhe kjo ka qenë sfida më e madhe në fakt, që të mësoheshin që ky produkt ishte vërtet një investim për fëmijën, për të ardhmen e fëmijës dhe për vendin ku ne jetojmë dhe ku do të jetojmë. Domethënë, prindër më të ndërgjegjshëm që e dinë çfarë i ofrojnë fëmijës, që nuk është një gjë e dëmshme, është e shëndetshme, por që ama edhe kur hidhet në mbeturinë ajo gjëja, në fund të ditës nuk dëmton askënd. Dhe kjo ka qenë vështirësia më e madhe, që t'i bëja të kuptoni njerëzit që është shumë e rëndësishme sepse është më shumë se sa një produkt, po është një kujdes për të ardhmen tonë dhe për fëmijët tanë. Vazhdon shitjet të bëhen online apo në dyqane fizike? Është hapur një dyqan fizik, që është dyqan studio, por siç ka Vegetoari në 2020 ne kishim sfida shumë dha dhe praktikisht çdo gjë bëhej online nga Instagrami, vendosëm shërbimin në Tiranë e transportit falas, i cili vazhdon për të suportuar të gjithë prindit që s'kan mundësi të lëvizin, që janë me fëmijë dhe kjo është praktikisht mënyra si ka funksionuar më shumë, por edhe në dyqanin fizik ka njerëz që vinë, kanë interes, pinë një kafe, bëjnë një diskutim, sjellin një fëmijë, por baza domethënë është online i tek ne, sepse dhe dyqani funksionon me orare të reduktuara, funksionon dhe si një studio ku unë frymëzohem, punoj, dizenjoj dhe bëj produkte dhe koleksionet të reja në varësi të sezonit. Dhe kështu, praktikisht online është ka efort. Çfarë ndodhi me shitjet në 2020-ën e jonë? Domethënë vazhdoj me të njëjtat ritme, edhe me volumin e shitjes, po edhe me produktet që prindrit blini për fëmijët e tyre gjatë asaj kohe.
fatkeqësisht u krijua një panik total tek njerëzit që po blinin sheqer dhe makarona sepse kujtuan se erdhi apokalipsi dhe nuk mendonin më për gjërat bazike, domethënë fare se çfarë duheshin. Dhe ne ndjem dhe përjetuam shumë këtë gjë. Shitjet ishin shumë sporadike, unë pata pastaj problematika, siç besoj të gjithë njerëzit në biznes kanë pasur që furnitorët nuk më përgjigjeshin më, ishin bllokuar lekët për të ardhur malli nuk vinte, lekët nuk ktheheshin mbrapsht. Kjo situatë ka vazhduar për një vit e gjys dhe tani prap nuk është stabilizuar, është me ulje ngritje. Çmimet janë shumë më të larta se ç'kanë qenë për mallin edhe për bazën, domethënë, për materialin e parë, sepse pastaj unë çdo gjë punoj vetë me dorë, është handmade, por ama produktin bazë unë e marr që andej. Dhe njerëzit e kanë ndjer pak këtë, kështu që për të balancuar këtë pjesë kam ulur po themi fitimin tim që ata të mos e ndjejnë shumë, se është një kohë e vështirë për të gjithë, po ndërkohë furnitorët prap nuk përgjigjen në kohë, kështu që 2020 fatkeqësisht vazhdon tek ne si sfidë. Nuk është stabilizuar situata. E qartë, në fillim ishte krizë shëndetësore, tani është kthyer krizë ekonomike dhe jemi duke ndjerë të gjithë. Unë jam kurioze të di, Gituar, pjesa më e madhe e bizneseve kanë nisur të themi të krijojnë inovacion për produktet e tyre ose për shërbimet që ofrojnë. Po në industrinë të cilën ti operon, si ja bëre në 2020-ën? Se s'kishte as mundësi që ti të ofroje ndonjë shërbim, ndonjë shërbim që mund të ulte nivelin e humbjes nga çfarë ishte parashikuar. Kështu, inovacione, deshta me përmend, kur the tek sfidat që ndoshta sfide kemi pas mirë, po ka një herët pasioni dhe dëshira për me bo, se ne faktikisht në vitet e pandemisë, do me thone, kemi bo dhe investimin në studion këtu. Edhe normalisht e kemi tentu me i bo ato inovacionet ku për njëherët jemi edhe klinika vetme që posedojmë, tani më bëbojmë me 2 mikroskop dentar, dhe normalisht që inovacionet e bëjnë diferencen. Mirë po, në atë kohë, që po thumë në kohë krize, edhe na kemi duf me pas pak mirë kuptim edhe për pjesën tjetër të popullatës, se nuk kemi mujt me funksionu ndoshta me çmime që duhet realisht me funksionu, edhe sa duhet më pagu, si që tha edhe e jona, ndërka çmimet e furnitorëve ku ne vetë se u furnizojshim, shkojshim vetëm duke urit non-stop. Pra po them, fati jo ndoshta ka qenë që është një fushë që ka një herë nuk pyet për paramir, po kur vjen me dhimbje duhesh me shpreh atë aspektin human tëndin, se nuk mundesh me lënë dikon me dhimbje, sidomos me dhimbje dhëmbi. Prandaj sfidat vazhduan, ende nuk jemi stabilizuar sa duhet të stabilizohemi, dhe siç po thotë Jona, viti 2020 po na përcjell sa shpresojmë që sa më shpejt të harrohet dhe të përkushtohemi tamam biznesit 100%. E qartë, unë do doja të kaloj duke qenë se 2021 do edhe viti me të cilin do të bëhet vlerësimi i supermarketëve të cilët janë të nominuar tek lista. Ndaj dhe unë doja të pyes se çfarë keni bërë ndryshe në 2021-shin krahasuar me vitet e tjera më përpara, ose nëse ka ndonjë industri, ndonjë shërbim të ri që mund të keni ofruar, ose ndonjë biznes tjetër me të cilin jeni duke bashkëpunuar për të rritur më shumë akoma. Jona, të më vazhdo? Po. E se mendova mos do vazhdon të Gituar, ishte në vit. Unë në fakt praktikisht një mënyrë që unë mendova që mund të ishte efektive, që kisha provuar dhe më përpara, unë kam bërë para disa vitesh bashkëpunime me disa farmaci, duke qenë se produkti është BPA free, silikon i riciklueshëm, e përcjell shumë mirë të ftohtin, edhe kur e fut në frigorifer dhe ofron fëmijës, ja freskon xhenxhivat edhe ndihmon shumë për gjatë procesit daljes së kicave. Dhe disa herë kisha tentuar dhe kisha futur produktin nëpër farmaci. Kjo gjë stopoi për një periudhë kohe. 2021-shi me sfidat që na solli 2020-a, lindi prap nevoja për një bashkëpunim. Dhe kështu një pjesë e produkteve tona të Baby Sophie Bijou kanë qenë prezente tek Megastore Le Futur në Tiranë, që është një ndër megastoret më të mëdha ke ne. Dhe besoj që ka qenë një bashkëpunim i suksesshëm. Ju e keni besin kemi të lista në pjesën tuaj. Po. Dhe me besin është kënaqësi dhe nder të bashkëpunosh, sepse është një njerëzit më inovator këtu ke ne, të cilët i përkrahin njerëzit që janë me ide të reja dhe duan të bëjnë gjëra ndryshe, ashtu siç më përkrau besi dhe mua, dhe unë e vlerësoj realisht shumë.
është diçka që besi dhe gjithmonë sa herë që në diskutime thotë mos dëshiron të sjellim ca produkte të lëfiturit tek biznesi juaj, që të keni mundësi të shisni. Getar, çka ka ndodhur në 2021-shin me ty si individ, trajnimet që bën, me kë bashkëpunon apo edhe nëse ka ndonjë tregtori që je futur në 2021-shin? Atëherë, në 2021 u jetësu ai ideal që deshtem për me kriju Endodontic Dental Studio. Ajo ishte, domethënë, si goal i parë gjatë këtij viti. Tjetra, çka kemi dashur me bëu ndryshe në 2021 është jetësimi i këtij projekti normalisht që ka nisë edhe një fushat vëdësimi në përgjithësi, domethënë të masës së gjerë të popullatës për ruajtjen e dëmve natyral. Sa i përket aspektit tim personal dhe trajnimet që i kemi organizuar, është një fushë e re në të cilën domethënë jemi kyçur jo shumë rishtazi, mirë po tash me intensitete më të shtuara. Po shihet që domethënë masa e gjerë, sidomos e kolegëve ka nevojë edhe dojnë me mësu, edhe dojnë me punu në protokolle të reja, pra që shfaqen tash sa vite nëpër Evropë. Prandaj kemi nisë këtë fushat të trajnimeve. Çka kemi bën ndryshe prej trajnimeve që i kemi mbajt viteve të kaluara është se tash kemi nisur me mbajt edhe trajnime individuale brenda klinikës, ku mjeku trajnohet, domethënë thirret 101 kurs, ku domethënë mjeku që vjen me u trajnohet direkt live nga doktori, mirë po ka qasje gjatë tërë kursit në live pacient që unë vetë se e trajtoj. Kjo është diçka më ndryshe që është duke u realizuar tashmë në klinikën tonë dhe pse jo sfida qëllimet tona në të ardhmen është pse jo edhe krijimi një mini akademie të vogël ku ka me pas mundësi me u trajnu edhe mjek të ri. I përgëzdoj gjithë mjek që vinë për kurse dhe ju falenderojm përzemërsisht sepse me të vërtet shprehin interes dhe kanë dëshirë me mësu dhe me përparu në atë që dëshirojnë me bo. Kemi pas trajnime që i kemi organizu në Tiranë, në Shkup, në Prishtinë, në Pej. Tash po mendoj me vazhdu prap me trajnime tjera edhe në qendra tjera, po mendoj në Kosovë dhe në Shqipëri. Besoj që ndoshta do të organizojmë një edhe shpejt në jug të Shqipërisë, sepse ka kërkesë edhe atje, mirë po mbetet të shihet në vazhdim. Getuar përveç trajnimeve, ku e shef ti klinikën tënde pas shumë vites? Domethënë, e shikon vetëm të lokalizuar në Kosovë, ndërkohë që me trajnimet je duke u sprit everywhere në vendet shqipfolse, apo është shumë okay aty ku është tani? Një problematik është e klinikës se në klinikë lypen duart tuaja. Mirë po, pikërisht kjo ishte ajo nisma që mendonim se nuk mundem me qenë gjithmonë këtu. Për shembull, nëse kam trajnim diku, atëherë kemi nisë me mendu si të bëjmë kopje të mira të mjekëve që dëshirojnë me punu, edhe për atë arsye kemi vendosur me zgat dorën, domethënë edhe të mjek tjerë që me mujt me kriju njerëz që dëshirojnë me punu mirë dhe pse jo pastaj klinika të vazhdoj të punojë edhe nëse ti nuk je i pranishëm gjatë gjithë kohës këtu. Janë angazhime shtesë që ti marrin minimum domethënë 2 deri në 3 ditë në cilën do trajnim që ti shkon dhe nëse vendos që biznesi të mbyllet sa që ti shkon në trajnime, nuk është edhe shumë mirë, nuk është mas parti feedback shumë mirë edhe nga pacientët, e pastaj edhe fillojnë domethënë humbjet në aspektin financiar. Dukshëm ke një background ekonomie të mësuar gjatë rrugës sepse ke gjithmonë idenë të bërit të gjenerorit të ardhra pa qenë nevojshme prezenca jote kudo, kështu që më pëlqen shumë menduarit të menduarit. E Jona, do doja të kthesha me ty. Kur mendon e Jona që biznesi ka arritur atë pikën që thojë në momentin e parë që e nisi është ajo që doja, kështu që ndihesh më e plotësuar, ose kush është vizioni që ti ke për Baby Sophie Bijou? Baby Sophie Bijou në fakt ka sjell shumë sfida për mua, sepse si fillimi kam hyrë dhe një fushë që është fusha e artizanatit, në të cilën unë nuk isha shumë eksperte të them të drejtën, dhe çdo gjë ka qenë self-taught edhe e kam mësuar vetë. Kam pasur gjithmonë një pasion për modën, për rrobat, qepja, shto rruza, hiq rruza, ka qenë në kuadrin gjithmonë të dëshirës time, por kështu në mënyrë profesionale nuk isha marrë ndonjëherë, dhe çdo gjë e kisha të mësuar vetë, të themi.
Dhe gjithashtu desha të shtoj edhe diçka për sa i përket sfidave që ka sjell ky vit dhe se si ne jemi integruar duke u munduar që në forma të ndryshme të jemi prezent pra njerëzve. Dhe kjo ka qenë pjesëmarrja në panajëre të ndryshme. Një panajër i fundit ku Baby Sophie Bijou ka qenë vishta i ambasadës amerikane, bazari që ato organizojnë. Dhe ishe praktikisht vetëm me artizan shqiptar dhe produktet tona për të ndihmuar handmade-in që bëhet tek ne. Dhe të gjithë punën që bëjnë artizanët, por që nuk është se e njohin shumë të huajt ose njerëzit që nuk kanë mundësi të vinë në lokacionet tona të vogla ose aty ku nuk kanë lokacione fare. Pra kjo ishte një nga këto mënyrat që neve u munduam të merrnim pjesë. Ka qenë panajëri i dytë për këtë periudhë, pritet të bëhet edhe në dhjetor, domethënë mendoj që një mënyrë se si ne kemi sjell pak ndryshe veten këtë periudhë, ka qenë nëpërmjet panajëreve. Do doja që këtë podcast të tonin ta mbyllja me një pyetje që a bëj shpesh të gjithë, duke qenë se secili për jush në rrugtim ka pasur dilema. Nuk është më dilema to be or not to be, por është dilema të bësh sipërmarrës apo të mos bësh sipërmarrës. Edhe kur flas për këtë dilemën gjithmonë duhet të pyes se çfarë do i sugjeroni ju të tjerëve. Besoj se pjesa më e madhe të dy me sa diskutuam vini nga një historik i të qenit në punë, pra në një marrëdhënie pune që ka ato kohë, pavarësisht se duke sigurisht 8-5 por gjithmonë shkon për te orareve. Edhe un kam dhe një pyetje shtesë që lidhet sa mendoni ju që duhet të detox nga ajo ideja që ti punon për dikë tjetër për të kaluar në mindsetin që ti po punon për veten tënde. E jon? Okej. Unë mendoj dhe i këshilloj të gjithë njerëzve që kanë realisht shumë dëshirë të bëjnë diçka për veten, që ta marrin iniciativën. Nuk mendoj që ato duhet të kenë mindsetin e gabuar duke thënë u lodha duke u punuar për të tjerët, më ka ardhur në majtë hundës, e dëgjoj shpesh tek të rinj këtë dhe nuk jam dakord të them të drejtën, sepse unë i kujtoj si vitet më të bukura ato që kam punuar dhe kam qenë e punësuar, nuk më dhimbte koka në fund të muajit ku do shkonin shpenzimet, si do dilnin të ardhurat, etj. Ndërkohë që punojësi mundohet vetëm të ketë performancën e mirë dhe të punojë mirë. Po kur je sipërmarrës, i ke të gjitha vetë mbi kokë, pra vinë të mia dhe të mirat dhe të këqija të vinë bashkë. Dhe njerëzit të gjithë duhet ta kenë parasysh këtë gjë, që duhet të jenë pak më ndërgjegjës, edhe mund të ndërgjegjësuar, që përgjegjësitë janë më të mëdha, sepse praktikisht nuk ka më një njeri tjetër që do i mbulojë ato gjëra për ty dhe ato dhimbje koke. Por jam shumë pro njerëzve që të mundohen të bëjnë diçka vetë, kur e kanë me pasion, kur mendojnë që është koha e duhur dhe kur kanë background-ën dhe formimin e duhur, sepse ndonjëherë të ecësh kështu si në errësirë është pak e çuditshme dhe jo shumë fritimprurse, mendoj unë. Unë kam pasur gjithmonë dëshirë të kem diçka time të vogël dhe nuk e dija nëse do e realizoja, thoja do t'ja lë kohës. Kam punuar shumë fort në profesionin tim, sepse e dëshiroja shumë dhe thoja nëse do jem më e mira këtu, who knows, ndoshta një ditë do të më jepet mundësia të bëj diçka edhe unë për veten time, dhe më erdhi kështu papritur dhe u mundova ta kap mundësinë. U sugjeroj të gjithë njerëzve që kanë ëndra në sirtar të nxjerrin nga sirtarët, ose lënë aty brenda të flenë. Dhe të mundohen të bëjnë diçka nëse realisht kanë besim te vetja dhe të mos dorëzohen, mos e heqin kurrë dorë nga vetja. Unë e kam pasur të vështirë në fillim, por kam pasur përkrahjen e njerëzve të mi të afërt. Nga natyra jam një femër që nuk dorëzohem kollaj. Dhe do të sugjeroja të gjithëve, po sidomos femrave, sepse e di që është shumë e vështirë të jesh një femër në biznes, se ke familjen, ke biznesin, ke për të mbajtur në ekuilibër shumë gjëra. Ke edhe pjesën tjetër të shoqërisë që është pak skeptike kur ti je një femër që drejton një biznes, edhe pse po ndryshon pak fatmirësisht kjo tipologji edhe mendësia e njerëzve, por na shoqëron çdo ditë. Nuk është është shumë e drejtë, ndaj të njëjtin mendim me çfarë lloj fjalie që the, sidomos ndoshta ndihet pak i diskriminuar pozitivisht gëdari këtu se është i vetëm mashkull, por më vjen shumë mirë që raporti i femrave sipërmarrëse ka ndryshuar shumë. Domethënë ka shumë femra të cilët kanë nisur biznese dhe janë shumë të suksesshme, janë self-made, dhe kur flas self-made them gjithmonë që e ka nisur vetë pa domosdoshmërisht mbështetjen e dikujt tjetër. Ndaj dhe unë do kthehem te gëdari. Gëtar pyetja është sa u sugjeron të... Okej. Të tjerëve.
Së bari është një nismë shumë e mirë kjo që shohim sot që shumë femra janë edhe pjesë e bizneseve, edhe besoj që ai dallim duhet me kohë ende të zbehet, sepse nuk ka lidhje është femër apo është mashkull, mjafton të jetë një ide e qartë dhe një punë e palatshme nga cila do gjeni. Prandaj përgëzoj edhe juve të dyjave dhe të gjitha femrave që marrin pjesë dhe marrin guximin të jenë sipërmarrëse. Sa i përket ai sugjeroj të tjerëve që të jenë sipërmarrës apo jo, e para unë tash që provoj të jem edhe sipërmarrës, mirë po prapë provoj të jem edhe i punësuar në diku tjetër. E para duhet ta bësh veten të ndjesh si në shtëpi tënde në cilën do punë që të je. Qoftë ajo edhe në një vend ku nuk është i joti, mirë po nga i vend po ushqesh, nga i vend po ketë mira, kështu që asnjëherë mos më mundu me kthy shpinën aty dhe më thonë jo se po mendoj kam e fitu ky për veti, unë tash po du me vazhdu me rrugën time. Kjo normalisht që varet shumë edhe nga personi se ku je duke punu ose nga vetë rreti. Mirë po, kisha propozu të këtë gjithë të ri që e vërtet nëse kanë ëndra, duhet me vazhdu me to. Mirë po, rrugtimi im ka qenë pak më ndryshe. Besoj që nëse ndoshta kisha startu qysh në fillim me pas gjithë këtë përgjithësi, tash e di se nuk kam qenë ndoshta psikikisht i përgatitur për mi pas gjithë këto bara sa i kam tani. Nëse atëherë kisha psu ndonjë thymje qoftë psiqike ose emocionale, besoj që kish qenë shumë e vështirë me u kthy në një pikë ku tash fatmirësisht jemi sot. Prandaj duhet edhe mi ndihmu të tjerëve, edhe sot këto e shprehim domethënë si iniciativë edhe brenda klinike që ndihmoj të tjerët sepse kanë nevojë kur janë në momente të vështira dhe mos i bë të ndjehen në raportin punëtor dhe punëdhënës, mirë po krijo marrëdhënie thënë thjesht të bëjmë një familje brenda një klinike, brenda një kompanie të tjerë, sepse ashtu funksionon më së miri. Besoj kjo është provuar tash shumë kohë dhe nga kompani lidere në përbot, prandaj mos të mbajmë atë distancën non-stop se unë jam shefi dhe ti je punëtori, mirë po të bëjmë gjithnjë dhe të shkrijmë dietona për më të mirën e vendit. Edhe është shumë mirë kur shumë prej punojësve tuaj ose konsideroj sukses që kudo ku ju keni punuar, keni nisur biznesin që keni mësuar diku mindsetin e të bërit biznesi, çdo gjë është e lindur apo e mësuar në për auditore. Kështu që unë bashkohem sugjerimeve tuaja për sipërmarrjen, edhe do doja t'ju falenderoja sot që ndat mendimet me ne. Faleminderit Gedoar. Faleminderit edhe Jonës që ndau historinë e saj sot bashkë me ne. Unë falenderoj dhe ju që na ndoshët dhe së bashku do shihemi të mërkurën dhe të shtunën e ardhshme në orën 20:10, vetëm se bëjmë dije që nominimet vazhdojnë edhe deri në fund të muajit nëntor. Ndaj nëse njihni një sipërmarrës të suksesshëm që doni ta ndani me ne, ndajeni se ne duam ta ndarim me të tjerët si histori suksesi. Natën e mirë. O sa letë me qenë prind. Shkollimi i fëmijëve kur nuk ka qenë më i lehtë. Unë mund t'i kem të gjitha informatat rreth fëmijës tim në vetëm 1 minutë. Përmes sistemit Power School, unë si prind i American School of Kosova, mund të kem qasje në notat, në detyrat e shtëpisë, sjelljen, aktivitetet dhe gjithçka që ka të bëjë me shkollimin e fëmijës tim, prej kudo në botë vetëm me qasje në internet. Unë komunikoj drejt për drejt me secilin nga mësimdhënësit vetëm me 1 klik. Informatave mund t'ju qasën përmes çdo telefonit të mençur mobil, përmes iPadit ose kompjuterit. Ejani edhe ju dhe shihni përse American School of Kosova është shkolla më e mirë për fëmijët tanë. Tani është shumë lehtë të shkollojmë fëmijët dhe të jemi të informuar në çdo çast. American School of Kosova, duke arsimuar liderët e së nesërmes për një të ardhme më të mirë.